Edhe në këtë zgjedhje ka vazhduar praktika e shfrytëzimit të fëmijëve gjatë fushatës zgjedhore nga ana e partive apo figurave politike. Partitë politike vazhdojnë të kenë të njëjtën qasje, si në zgjedhjet e në fushatat zgjedhore të viteve të kaluara, pavarësisht apeleve të vazhdueshme nga organizatat joqeveritare, që të ndërpritet diçka e tillë, sepse shkel qartazi ligjin dhe të drejtat e fëmijëve. Nga ambasada e parë për fëmijë në botë, Megjashi, thonë se partitë politike po tregojnë se nuk duan të kuptojnë. Ata vazhdimisht i shfrytëzojnë në mënyrë të ndryshme për përfitim të pikëve politike, por fëmijët nuk janë dekor. Kjo duhet të kuptohet në mënyrë më serioze. Kjo ndodhe vazhdimisht para zgjedhjeve apo në fushatat para zgjedhore. Mendoj se duhet të bëjnë më shumë përpjekje, sepse ne si Megjashi jemi vetëm një pikuj në ocean, që përpiqemi të kemi qasje serioze ndaj këtij problemi. Kemi pasur të paraqitur edhe raste për një shkollë ku ka pasur keqpërdorim të fëmijëve nga ana e figurave politike në oborrin e shkollës. Nga zyra e avokatit të popullit thonë se gjatë ditëve të fundit, Megjashi ka paraqitur një rast në këtë segment, duke rënditur disa raste në të cilat kandidatët për kryetar komune fotografohen me fëmijë, shpërndajnë pako, dhurata, pajisje shkollore dhe të ngjashme. Duke qenë se publikojnë fotografinë nga të cilat të mund të arrihet në përfundim se fëmijët e përfshihen në fushata, avokati i popullit, në mënyrë që të mbrojë interesin e fëmijëve, me iniciativën e tij, hapi një rast në të cilin ai do të ndërmarrë veprime brenda autoritetit ligjor. Kjo do thotë, ai do të kërkojë nga organet kompetente që të shqyrtojë të gjitha rastet e tilla dhe nëse konstatojnë shkelje të ligjit, të shqiptojnë sankcione. Ky fenomen bëhet edhe më shqetësues pasi fotografi dhe videot e aktiviteteve ku përfshihen edhe fëmijët postohen në faqet e politikanëve, të cilat ndiqen nga mira qytetar. Organizatat joqeveritare kërkojnë që subjektet politike të tregojnë kujdes ndaj fëmijëve, edhe kur në vend nuk ka zgjedhje, duke u siguruar kushte më të përshtatshme për arsim dhe edukim.